Shëndetje shikues të nderuar, jemi bashkë me edicionin e tij informativ. Kosova duhet të jetë në fokus të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sidomos gjatë periudhës së tranzicionit të pushtetit. Këtë kërkesë ka bërë senatori amerikan Richard Blumenthal përmes një letre drejtuar sekretarit amerikan Antony Blinken. Ai ka kërkuar përdorimin e të gjitha instrumenteve që SBA-ja ka në dispozicion për të siguruar që Serbia të mbetet largë dhe e paaft për të shkelur territorin e Kosovës. Ai ka theksuar rrezikun që Serbia i ka paraqitur Kosovës ndër vite, duke theksuar se ambicjet ekspansioniste të Serbisë nuk janë shuar asnjëherë. Senatori ka shprehur shqetësim të veçantë për mundësinë që administrata e re e presidentit të zgjedhur të SBA-s Donald Trump të mos angazhohet mjaftueshëm për paqen mes Kosovës dhe Serbisë, duke marrë parasysh çasjen e mëpashme të Trumpit ndaj Rusisë. E kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka folur përsëri karshi çështjes së themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, ku ka thënë se u takon komunave të Kosovës që ta bëjnë asociacionin. Kjo, siç tha ai, është e përcaktuar me ligjin për veçqeverisje lokale, i cili është në përputhje me Kushtetutën e Republikës. Sipas tij, ai si kryeministër nuk mund të bëjë asociacion komunash. Ndër të tjera, kryeministri Kurti gjatë një interviste për mediat nga Maqedonia e Veriut theksoi se asociimi që imponohet nga lart është diktat, nuk është asocim. Ai gjatë intervistës foli edhe për zgjedhjet e nënshkurtit ku shpres i sigurt për një fitore me mbi 50% të votave. E sa i përket çështjes së zgjedhjeve, për këto ka folur edhe ambasadori gjerman në Kosovë Jon Roth, i cili ka thënë se autoritetet gjermane zakonisht nuk japin leje që partitë politike të një shteti tjetër të zhvillojnë fushat në tokën gjermane në periudhën më pak se 3 muaj nga data e mbajtjes së zgjedhjeve. Përmes një postimi në platformën X, Roth ka thënë se ka informuar Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe partitë politike për këtë rregullore specifike. Për gjatë nëntorit, tetorit e shtatorit, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka takuar disa herë pjesëtar të diasporës kosovare si në Zvicër, Austri, Norvegji dhe Gjermani. Donse Kurti nuk ka përmendur fushatën e këtyre takime, takimet të ngjashme me diasporën në Gjermani kanë mbajtur edhe partitë tjera. Por aktualisht jemi futur në afatin kohor kur lejohen organizimet edhe të tilla në Gjermani. Drejtori ekzekutiv i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, ka thënë se buxheti i Kosovës për vitin 2025 është i pamjaftueshëm për komunat pasi dëm të madh po u shkaktojnë kontratat kolektive. Ibrahimi për Ekonomia Online ka thënë se buxheti për vitin e ardhshëm është 22% më i lartë, por që efekti nuk do të ketë aq shumë. Shkak për këtë, sipas tij, është kontrata kolektive që në total komunave u ia marr vetëm në këtë vit mbi 62 milionë euro. Si pas ti, në bazë të analizave të kryetarëve, del që ka një gjakdede të jashtëzakonshme financiare, nëse një punonjës arsimor në bazë të kontratës kolektive i merë rrëth 3.000 euro kostaja financiare për procesim për mbarimore gjytësor, si pas ti, këtë problematik duhet të zgjidhë nivelli qëndror. Tani vjojmë e informacione nga Shqipëria, atje djali një ishë gjyqtari për krimet të rënda në Shqipëriu ekzekutua pak pas mesnatën në Tiran. Iriu Klajdi Prendi raportohet se u qëllua me plumb në kokë dhe gjoks. Si që raporton Top Channel, personi që u vra është i biri 28 vjeqar i ishë gjyqtarit Fran Prendi. Pas në gjarje së rënd, është gjetur një makine djegur në zonën e Farkës, teksa mendohet se u përket autorve. Raportohet se i dyshuari përdori arme me silenciator, teksa kuptohet se viktima është qëlluar me kokë dhe në bark. Rastin e vrasjes e ka konfirmuar edhe policia, të cilët kanë thënë se viktima u dërgua në spital, por si pasojë e plagëve të marra ka ndërruar jetë. Policia ka njoftuar se janë në kërkim të identifikimit dhe kapjes së autorit apo autorëve të dyshuar. E policia në Shqipëri ka bërë të ditur se ka arrestuar një grup kriminal prej 18 personash që kanë tregtuar në mënyrë të paligjshme kriptovalutat me para të gatshme dhe anasjelltas. Ata akuzohen për ushtrim pa licencë të veprimtarive financiare dhe fshehje të të ardhurave. Veç të arrestuarve, edhe dy shtetas të Maqedonisë së Veriut janë shpallur në kërkim. Autoritetet kanë thënë se këta individ, vetëm apo në cilësinë e administratorëve të subjekteve ekonomike në Tiranë dhe në Shkodër, kanë këmbyer kriptovaluta me para të gatshme, pas janë të pajisur me licencën e nevojshme. Ka kontrollet e kryera në 32 ambiente janë sekuestruar 13 pajise kompjuterike, 27 telefona mobil dhe rreth 750.000 euro që dyshohet se i shërbenin kësaj veprimtarie të jashtëligjshme.
Për fund e kemi një lajmë nga sporti. Kryeministri Albin Kurti këtë mëngjes u zgjua duke uruar suksesin e futbollistëve të Kosovës se gjatë takimit të mbrëmshëm ndaj Lituanisë. Duke shpërndar fotografi, ku shihet edhe vet ai si tifoz, Kurti tha se mbrëm mjaftoi goli i hershëm për të fituar ndeshjen. Kryeministri pret mundësi të tjera për të promovuar tutje pasi këtë cikël djemtan e përmbyllën me fitore. Kurti u shpreh se lojtarët e kanë kënaqur me luajën e bukur, u ndje krenar me qëndrimin e pathyer. Kujtojmë se mbrëm në Fadil Vokri, Kosova fitoi me rezultat 1-0 ndaj Lituanisë. Me kaqen përmbyllim edhe këtë edicion informativ, ju vazhdoni tani të qëndroni këtu bashkë me Gonxhën dhe kolegët e tjerë. Mirupafshim.